Përshëndetje Simon, je në pedonalen e qytetit të Shkodrës. Çfarë pritet të ndodhë sot aty në këtë panajir kaq të veçantë? Pra, ishte pak më parë sepse tashmë ka përfunduar aktiviteti i çifta, të cilat nisën në kuadër të javës së Evropës, dhe ditës së Evropës, ku ishin edhe përfaqësues të delegacionit të Bashkimit Evropian në Shkodër, dhe pjesëtar të themi kështu kryetaria e Këshillit Bashkiak të Shkodrës nga përfaqësuesit e pushtetit vendor, ndërkohë që e veçanta ishte duke qenë se Xhubleta është tashmë pjesë e UNESCO-s, kishte një prezantim të Xhubletës, aktiviteteve të zhvilluara për mbrojtjen dhe ruajtjen e kësaj trashëgimie të rëndësishme kulturore të vendit tonë. Ishin nxënës të shkollës së mesme profesionale Andi Bushati në Shkodër, drejtimi i tekstileve, të cilët depiluan me Xhubletat, duke qenë se tashmë në këtë shkollë është futur edhe lënda e mësimit të punimit të Xhubletës, ndërkohë që ishin gratë moshuara të zonës së Malësisë së mbi Shkodrës, nga Dugagjini dhe Malësia e Madhe, të cilat e kanë ruajtur edhe e kanë trashëguar punimin e Xhubletës brez pas brezi, të cilët sqaruan dhe shpjeguan për të gjithë se cili është procesi i punimit për të ardhur deri tek përfundimi i kësaj Xhublete, duke filluar që nga përpunimi i leshit, ngjyrosja e tij, edhe deri tek qendismat që bëhen për Xhubletën, rëndësinë që ka pas Xhubleta në të kaluarën, mënyra se si është ruitur nga këto gra që kishin të veshura dhe Xhubleta mbi 50 vjeçare ose Xhubleta të cilat i kanë sjell me paj, pra qenuse, pra ishte një diçka shumë e veçantë në këtë ditë të javës që fillon në kuadrë të javës e Evropës. E si u prit nga pjesëmarrësit, pash nga planet, Simon, që ke sjell në redaksi, edhe që po i ndjekim bashkë me shikuesit e ABC News, që kishte një numër të konsiderueshëm pjesëmarrësish. Nuk ishim pak, po? Është pritur mjaft mirë, duke qenë se kemi pasur përveç Xhubletës, kemi pasur edhe një ekspozit me fotografi të personaliteteve të ndryshme të vendit tonë, cilët janë fotografuar me Xhubleta, qoftë edhe përfaqësues të delegacioneve të ndryshme diplomatike ose përfaqësive të ndryshme të diplomatike. Pati edhe një koncert mjaft interesant nga fëmijët me këngë dhe me valle, me kryesisht me valle të zonës së Veriut, të cilët pjesëmarrës në këtë themi kështu, në këtë aktivitet për ta ndjekur ishin edhe turistë, të cilët normalisht se është gjëja më interesante për të parë edhe Xhubletën, për të parë edhe mënyrën e punimit të Xhubletës këtu. Por ajo që është e rëndësishme është se futja në UNESCO e Xhubletës ka ngjallur interes të jashtëzakonshëm tek të rritë dhe të rejat, të cilët duan të merren me punën me punimin e tekstileve. Ajo që ishte interesante në këtë aktivitet ishte edhe përfaqësuesi i delegacionit të Bashkimit Evropian Alex Upin, i cili u shpreh që unë vi nga Belgjika dhe gjatë shekullit të 20 familja ime ka qenë sipërmarrëse e tekstilit, dhe kur shoh punën se si po bëhet në Xhubletë dhe me Xhubletën, më kujtohet familja ime e cila vazhdimisht ka folur për punën e tekstilit. E përpunimit tekstilit, po. Përpunimit tekstilit dhe është një diçka e jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse është pjesë asaj trashëgimie të cilët tashmë është pjesë e trashëgimisë botërore, Xhubleta, por ruajtja dhe puna me përpunimin e tekstilit nga të rinjtë dhe të rejat, sidomos nga nxënësit e shkollës, ka një domethënie shumë të madhe që kjo trashëgimi të mos humbet, por që të vazhdohet dhe të ruhet brez pas brezi. E në fakt, Simon, një pyetje, me që jemi në sezon turistik edhe do të ketë shumë turist, të pak të në kështu është parashikuar edhe duke trendi që tani, do të përsëritet ky panajir, se është shumë interesant për të parë nga turistët, është menduar nga bashkia ose nga institucionet tjera, pavarësisht javës e Europës, pra që mbyllet këtë javë. Tashmë, Kostana, të them të drejtë, një pjesë e bashkisë është e hutuar, ndërkohë që pjesa tjetër edhe janë me të entuziast të shojmë se çfarë të bëjmë. Por që disi kështu një terapi kolektive duhet ja u bëjmë gjitha palve që të presim një numër të jashtëzakonshëm turistës që pritet që të vinë në Shkodrë, dhe si pas të dhënave dhe agjencive turistike apo edhe atyre njësive akomoduse të cilët kryen akomodimin e tyre ose rezervimet të booking, me një fjalë, nuk e ti a do ketë Shkodra ku ti strehojt dhe ku ti
ku ti vendos gjithë turistët të cilët... Është kërkesa më e lartë se sa oferta, e përsa i përket shtretërve. Kjo ka qenë në fakt një nga problemet kudo në Shqipëri gjatë viteve të fundit, që ka patur një boom të jashtëzakonshëm turistik, por duket se po plotësohet vit pas viti edhe me ndërtimet e reja numri i shtretërve që kërkohen. Simon, falenderoj shumë, uroj t'ja kaloni sa më mirë dhe mirë të dëgjofshim bashkë.